E në orë një grup të UÇK-s, e konë 5 vetë, u konë Gëni e shtatë lozë për Laushë Geci. Gani Geci, ha? Gani Geci, Gjafer Koca, Mujë Shabani, Rifat Mziv, edhe një qeres një djallë një javë një, thanë shumë djallë, të si këmë gjoftë të asë një unë, jenë orë në hinë mahallë, e shku të sefere, ma nga të kanë pos, ati sefere të vra, një djallë edhe Rukia, shpi, tjetër djallë vra në bërtemin, i në orë për e tujtë kanë thirë, s'kanë bozo, kur i kanë gjoftë, gruje e reje këshin, i një imrena, unë këmë shku një vjetë a dy se reje shku një klas me Ganin, Gani Ademi u thirë atëherë, ma vonë këmë thonë 5 vetë një konë si që ke dyre djathë. Gani Ademi u thirë Gani Geci në atë kohë? Po, ja Ademi të shkon në atë kohë, po ma vonë kanë bum Geci. Geci, shtatë vllazët Geci, tash më vonë. E, kush ka pri, kush shku më i fortë, si më konë me ta si me thonë, ai unë, po, qështu konë ata 5 vjetë, ku me përmenë, kush më i fortë me lega ata, din që në orë. Po e në orë E ki edhe një foto interesante pasa Sheremet me nud me djemë të vra, atë natë ke qëndru ti vetë nud, apo? E po, atë kalzaj krejt? Po. Jemi shku, kemi marrë bukë të në keqësi, ishin lodhat është në dalë, hajde bim, hajde të shumë nuk i lodhë, djemë vetëm. I më shku orë dhe Halil Qerim një doj për shpatalve, tha s'flej, tha shumë dy netë pa gjumë, një natë të vëllau për qef, prom këmë në Kamenicë, gjithë natën qutë. Tha shë këmë qef me ravë, si të bim merë gjumi pak, edhe i më ra sa këmë fjesë di im qu, i më shku i këmë morë më rëkë, E më shku i më ra, e këmë thonë Beqire më ura gryke, Bekim nga tina, pse më shku edhe për Bekimin, e morë një më ra se më ka morë gjumi, edhe Nazmin, edhe herë, Bedrin katër e më shku i këmë morë më rëkë, së kur që tasht. Djemt? Djemt, të vumë të tyne. Ka dalë, fijet këtë dëborë, ma karzuarin e më dhim të në dëllëp, e kështë fryma hindi, i këmë morë dhe drasët dhe dojtohë, se këmë qitë, edhe aty kanë shpirt. Jemi i mro, më qua e doja, tha, më pas kanë gjumë, pa kanë, thash me koj, s'ka doja jem, thash si më kuni këmë morë më riktheje, inshallah, thash vallaj, po, e pështeta zotin më i zoti. E gruja ka thonë, e arriva dhe ku në ftyre, ftyra me më dhe se djemë Sheremet, edhe këmë i përmene, ka fullë që ashtu, nuk na duhet, që aty Po, a i sheh kështu në basa Sheremet pa dosht më të mërzit, a i sheh në ëndërr në here? Ja. I shëk, po pak herë i kum po për pora njërë, e kum po në një orë, kim ledin, nërë Beqirin, në teshat bora, tha, bo, më së të se si e vjetë në gjithë me ty. Ma vonë, kum fullë dy tre vena, i po shumë nërë nisa më mërzit, e më dull Beqiri për pora, bo, tha më mërzit zbën. U ktheva në djothë më dul Nazmija, u ktheva shmojtë më dul Bedrija, u ktheva për mas Bekimi. Nuk gjeta rrugë i pështjeta Zotit. Zotin një më ka një mu, pasha Zotin, keqësie, miqësie, gjine e furtë, më ka dhënë në krah një forcë tonë film fije. Edhe te këty, tash pak u bo vjetësia, pak ma i lekë, pak ma... Asi, po jo po man, jo po masish, një kupa dalë, po më nërë gjine, Zotin njerë të rujtë. E, tonë bon fort, shkona ka hjek, plesë në pak dëshirat, bon pak ma dashtën. E njoni prej djemve, nëse s'gaboj, ta ka lonë qike djallë, po? Beqiri më ka lënë djallin edhe qikin. Tash edhe këty po du me kalzu. Baba më ka vra 44-ën. Edhe unë e si këtë 3 vjetë që këmë posë. A e ke njohë babën tanë ju? Heq. As foto s'ke po kur? E, një farë veni jemi konë që është, po të dikush prakozë, tash prakozë një du, tash më kësha desht, të kësha po siret basë me di çfarë sireti. Jam me ditë, u konë i urtë, a u konë i shtira, punëtor, pa punëtor, po nuk e në gjë heq. Thash dytën kënë të shëpë Prekazit e du se vend lindja babës tem, dhe unë jam Prekazit dolë në Qerez. E, tash besi, një pjem se ka ato se edhe ka fotën, edhe i kalzion që folo konë Beqiri. Pak ma letë, pak ma mirë, s'kem pas fotë kur që heq. Qështu konë koha, të shi një vëllon, 55 më ka dek 13 vjetë, jo mjeti zë të shpisë. Që 71 veta, dyja që është i zoti shpisë që kom hjek, atëherë kom s'kom me mollë, me një bujqësi, me Po s'ka me mollë, ke thonë që ke punu, ka ndodhur që ke punu edhe për një kile milla. Unë 55 më ka dek vllau, 56 që është në punofsh, ke pas bukë, s'punu, s'ka pas kush me punu. Si fëmi. O konë qestërllak, po tona pak ma shumë, edhe në kushëri më shku më prashit, më kujtohet se sot, s'po ne këtu, ka mi e seri gaj këtë gjithë, në thash me dhiqi des, nuk shkoj mo qa lu edhe. Një nonë e jeme rahmeti po shpirti, tri ditë në ka laj me dhe laknjë, kur për shohë, mujtë me gjithë, ta pesë shkoj, ti moj rept. Se kisha vllau me kishë dy djem, ata se unë e vllau Osmoni, pak ma të rritëm. Le të thëtë vujtë të hjekë, edhe unë i kom punë, mojtë krejt djemë me një bujqësi, s'kom punu kërkun kurrë. E, po, është zor me folë me thonë, po po thonë edhe 50 vjetë, je, po edhe 100 vjetë, s'ka me folë, Zoti bine çfarë në konë. Po edhe drejtori më ka thonë, kuku për mua dit, tha sa të aftë e konë më shtyvë, mu më theshin djemtë në e ka në të Drenicë. Me, pej këtyne morë shkrimet, ata kanë kalu këtë e tha, Nazmija u konë ma javës, ka kalu, Bedrija tha ma vonë ka kalu, kum pas jam i qitë kodër të fortë, e kuku që kam po, tha, qa ke bu, drejtor, nuk më isha me folë. E sot nipi, nipi, Besniki, a i ka go? Besniki, mirë, ma i mirë kjo, po, ata, në konë atëherë kjo. A ke, a ke hek me, me, me rrit Besnikin? A, që të keq, unë i këmë rrit djem të krejtë në fije. Kanë thënë s'mi janë dje për buka në qëre, bohën sahura. Vallahi, edhe sot këtë për cillim duket i vogël. E, du me pushu pak. E, se u rritë o bo, edhe dy të në bo shërbim popullit, kjo festeke, edhe që i ka është në balon për në shërbim popullit, dy të mirë, këto ku martu, Ko një qikë si mu dhe remnë ka gëzë dhe shpin pasha Zotin. Thash jo ka morë unë një dy me djallë të qikës. Jemi FSK po në nipi, a? A? FSK? Po, kjo në FSK po në. Amanetin e babës e pas ka që unë vend. E kjo që ashtu, më tha dikush mujtë më gua aty, thash aty nësë i gomë kërkush. Tha, zërë me i ru dëshmorë, thash, të dëshmorët mundën më shku njeri pa kullës babës. Të dëshmorë së shkëm kërkush vëlla jam. Nuk kem na më që i dalë për bolë, shkallë më mvra. E pas kanë pas ata fatin që se fare. Mm. Unë e sonë të e më me ta bo një, një dhuratë vogël, e kom bo qëto një fotografi bashkë me, me nipin tanë. Ani, një ratë rritë. Se e di që ti i ki... Ani, Zotit... I ki edhe nudë aty, ja si e thashë në gjithë atë stonë të nipit. Zotit nderë të trujtë, shpërblim me të mira. Ha? Zotit shpërblim me të mira. Ani? Do të kiti për basën që se është i është i jashtëzakonshëm. Mirë të rritë, faleminderit shumë. Unë veç për me di që nipi pe çon amanetin ven, edhe të babës vet, edhe edhe dëshmorëve. A bëhe me folë shtë? Po. Pleqtë kanë thonë.